pak ma specifikator komunat veriore se pjesa tjetër, për shkaqe të ndryshme. Njëra prej atyre shkaqeve është implikimi direkt i Serbisë në disa prej faktorëve cilët mund të krijojnë destabilitet atje. Përveç Serbisë, normalisht e ka rolin e vetë edhe Rusia, që e po më aktivisht gjatë operacionit Veriut, a i zyrtari rusi cili e pengoj operacionin, pra është specifik. Por, qka është e rëndësishme në veri, është që siguria duhet të jetë, do thotë, gjithëpërfshirëse. Gjithëpërfshirëse në aspektin që edhe është vërtetuar gjatë dhënjes së mandatit të policisë, agjencionit Kosovar të Inteligjencës Doganës, dhënjes së mandatit të plot ligjor të tyre, që qeveria do të thotë jetë sa më pak e kyçur në pjesën e luftimit krimit të organizuar, të korrupsionit e tjera, e sa më shumë në ndalimin e implikimeve hibride apo sulmeve hibride të faktorëve të jashtëm. Pra, sa i përket faktorëve të jashtëm, aty qeveria ka bu punën e vetë. Sa i përket faktorëve të mbrendshëm, mendoj që policia e Kosovës, Agjencia Kosovare Inteligjencës, Dogana, Inspektorati Policor, e ka fuqinë plot që këto ta luftojë dhe ta parandalojë. Çka është bërë një gjë tjetër gjatë kësaj qeverisje që e vërteton transparencën edhe që e vërteton heqjen dorë nga ndikimet politike të këtij sektori, është për shembull rasti i Gülenistëve. Në rastin e Gülenistëve është vërtetuar sakt që çdo konfuzion për brenda institucioneve që e prek direkt kushtetutën në balansin dhe kontrollin mes tyre institucioneve duhet të ketë një reagim qeveritar. Ai reagim qeveritar është bërë i aty për atyshëm, edhe për herë të parë një kryeminist ka raportu para komisionit parlamentar që e tregon balansin edhe kontrollin kushtetues që kanë këto institucione të vendosur në veprim. Pra qeveria atë e bën, qeveria e forcon një institucion i cili ka mandatin shkronjë mbi letër. Por sundimi i rendit të ligjit është shkronjë mbi letër. Duhet të funksionojë sistemi i tillë. Sa i përket sulmeve të jashtme, që janë sulmet hibride të orkestruara nga Serbia me Rusinë, aty duhet të bëhet një koordinim më i thukt. Këto institucione kanë plotësisht ndarë aktivitetin e tyre, por një koordinim me syre institucioneve ka nevoj. Pra ka nevoj që Agjencioni Kosovan Inteligjencës, Këshili Kombëtar i Sigurisë, Dogana, Inspektorati Policor të shkëmbejnë informacione. Kë shkëmbim të informacioneve mund ta mundsoj pra një organi cili është pjesë ekzekutivit, gjithë që e ka bo. Pra, veriu i Kosovës është i sigurt në këtë mënyrë kur është gjithëpërfshirës. Pra, kur qytetari i veriu të Kosovës është pjesë përbërës e luftimit, krimit organizuar dhe korupcionit dhe veprave penale. E qeveria e ka pjesën e mbrojtjes së kufirit edhe mbrojtjes së sulmeve hibride.